Për miqtë të Men's Life jemi këtu me një tatuator të quajtur Klodian Luca, i mirë njohur në Tiranë. Klodian, përshëndetje. Nga një piktor, po themi, ke derivuar në një tatuator. Çfarë të ka shtyrë që të kalosh në këtë frym, po themi? Kushtet të tatuat atmosferike. Çfarë më shtyu? Ishte e rastishme, nuk ka qenë e programuar. Thjesht në periudhën e shkollës i gjithë studentët që kanë nevojë për diçka më tepër, dikush thot i paketë cigare, dikush thot i t-shirt më të bukur. Gjithë ato të bëjnë që të fillosh një punë paralele për të marrur studimet. Dhe për mua në vitet 90 që unë pata filluar studimet, ka qenë shumë e vështirë se ishin vite të ndryshimeve, ekonomia ishte shumë e dobët. Ne jemi brezi i cili i kemi lëviz për i pal xhinse. Unë nuk e disha që do rishej 23 vjet në Greqi, shkova për me blej pal xhinse. Klodian, si u stërvitet për të bërë, po themi, tatuazhin e parë? Për të bërë tatuazhin e parë. Me thënë drejtën, nuk mund të them që e mbaj mend, por di nga e mora atë goditjen. Goditja ishte shumë e rastishme në diskutim me Timat, po më tregonte se si kishte bërë një tatuazh. Edhe shumë i detajuar shpjegimi i babës. Po. Më bëri aq kurioztar saqë më shtyu ta eksperimentoja dhe eksperimentova sipër vetes time. Dhe ka qenë një gjë shumë absurde se edhe për moshën e të gjitha ishte shumë kështu. Eksperiencë e bukur ndër vite më vonë, por në atë fillim ishte shumë e frikshme se bëra diçka e cila ishte për gjithë jetën. E përjetova një mangë. Qartë. Dhe reagimi i prindve nuk ishte dhe fort i bukur, pa çka se unë isha bon kom, nuk ishte në një vend që do bishte imazhin. Po, me se kuptova, ndikoi në jetë më vonë. Ishte e bukur. Po, tatuazhi i parë, po themi, i cili u bën në mënyrë profesionale, tek trupi i dikujt i cili mendon që arrite që ti mund ta bëje këtë lloj profesioni. Cili ishte? Mamën? Profesionalizmi ndonjëherë quhet kur ti hyn për herë të parë në një atelier. Por nuk mund të them që ishte puna më e bukur deri në atë kohë, sepse kisha bërë punë edhe në kushte shumë të habitshme. Punë të bukura, por rreth viteve 97-98, unë hy për herë të parë në një studio të vërtet tatuazhesh në Athinë, në cilën si fillim isha thjesht një skicoja për tatu artist tjerë, gjërat të cilët për ato isha e pamundur, mua më ndihmonte shumë ana teknike që kisha edhe nga shkolla. Më vonë filloi duke u fut dhe Luca në atë botë duke punuar në atë studio, sepse një eksperiencë kisha sado që ishte fillestare. Ti je, po themi, je një specialist sot, je një profesionist në këtë lloj profesioni, në këtë lloj arti, se normalisht nuk është se mund të quhet vetëm një profesion. Dhe thonë, zërat qarkullojnë që ti je shumë selekcionues ndaj personave cilve i bën tatuazhe. Si zgjedh këtë karaktere? Si zgjedh viktimat? Selekcionimi, në përgjithësi çdo njeri që të duron një buzëqeshje ta ka fituar zemrën. Unë dhe... hëngra domethënë, kam i tatuazh. Po patjetër. Është shumë e vështirë të lidhesh një marrëdhënie pune me dikë i cili nuk të jep energji pozitive. Selektiv bësh edhe nga momenti kur ti e ke punën gjatë ngrejtur dhe pastaj ti arrin edhe fillon zgjedhje me çfarë zhandri do të merresh mëna kësaj, me çfarë tematike këto. Duke qenë se ke një klientelë të ngjeshur, atëherë bën edhe selektiv, bësh edhe selektiv. Mundohem të mbaj gjëra të cilat më japin mundësi që unë të shprehem i lirë, jo gjëra që janë fikse. Mundohem të shmang. Vjetra e në punën tënde në Instagram apo në rrjetet ndryshme sociale që ti e shpërfaq punën tënde, vjetra e një tendencë për të thënë për të qenë çik i zymt, po themi. Jo vetëm në ngjyra, por edhe në karaktere. Është kjo punë kërkesa e klientëve gjatë gjithë kohës apo futet kreativiteti jot brenda? Si është puna e zymtësisë? Zymtësia, tatuazhin vetvete, është shumë emotiv. Njerëzit që e bëjnë nuk nisen kollaj që të bëni tatuazh. Tatuazhet e vogla janë të gjitha që janë në fushën asaj që ne e quajmë happiness. Njerëzit janë shumë të lumtur dhe duan gjëra të vogla, për shembull tatuazhe in couple, një çift don të kenë të dy diçka që ta ndajnë bashkë. Normal që do jetë shumë e gëzueshme. Dikush don të shkruaj datën e fëmijës sa po i lindi, është prap një moment shumë i gëzueshëm. Të gjitha tatuazhet e vogla janë memorike dhe janë gjëra që janë shumë gjëra të gëzueshme dhe marrin një ngjyrë shumë festive. Për sa i përket gjërave të mëdha, duke menduar që të arrisësh të bësh një krah, të bësh një kurriz, ajo do të fillojë të bëhet pak më fabolike, sepse edhe elementet që ti do të përdorësh janë më fabolik, do të fusësh një histori. Dhe kjo histori që njerëzit kanë dhe mbartin, që të arrisin në atë pikë që ta fiksojnë në trupin e tyre, do ketë pak dhimbje, ose edhe kur është gëzim, do jetë pak gëzim që
ka ardhë habitshëm, nuk është aq i thjeshtë. Ka një historikë mbrapa. Ka një historikë mbrapa. Dhe tatuazhet janë me pak temë fetare, mund ta quajsha, religjioze më saktë. Me dhe ato prapë në vetvete mbartin shumë gjëra që s'është vetë thjesht aq i dukshëm ose aq i prezantueshëm. Do thotë duken vetvetiu tatuazhi është pak i errët. E zënë të qartë. I zënë. Mendoj unë. Unë jam person shumë i qeshur. Okej, okay, Klodian, përveç botës për tatuazheve, dihet që ti ke edhe një pasion të jashtëzakonshëm për sportet ekstreme. Mund na shpërfaqësh pak? Kjo është pjesa e gëzimit. Ti mund na shpërfaqësh pak se çfarë janë këto sporte ekstreme në të cilat ti merresh? Ja, duke u rrit fillo duke i ul ritmin. Ose fillon dronat e ne vetëm lojrat ndrojmë në meshkujt. Edhe që i vol kam qenë shumë kokris. Kam qenë gjithmonë gjymoja rrezikun. Me sportet ekstreme më pëlqen tash merrem shumë me biçikletën sepse është një mundësi më e thjeshtë sa gjëra tjera që mund të bëja, për shembull, dikur notoja edhe ndimër. Tash e kam prej çikat e vrullin e notit dhe ndimër, se e kam pak më larg detin, kur kam qenë në Greqi e kisha pak më afër. Tu e kam pak më larg detin edhe shkoj më rrallë. Bicikleta është shumë e prekshme në katër stinte vitit dhe gjej kohën shumë bukur në fundjavë. Mjafton një fundjavë që ti të bësh sport me bicikletë, ty bësh malet, zbresesh. Është një sport që mund ta bësh edhe indoor, qartë, po. Në ambiente të mbyllura. Mjafton të gjesh adrenalinë, adrenalina është gjë e bukur. Okej. Okay. Miqtë e Men's Life, kthehemi pas pak. Ja ku jemi këtu përsëri me Klodian Lucën për të folur për tatuazhet. Klodian, vendi në cilin ti aplikon, po themi, qoftë biznesin, por jo vetëm biznesin, por edhe artin, është quajtur Villa Iron Brush. Cila është filozofia, sepse dihet edhe duket, sepse ne këtu jemi, po e shohim vetë, që nuk është vetëm një vilë, po themi, një studio tatuazhesh, është, nuk e di, diçka më tepër. Është çfarë është? Në fillim në gjithë studio janë edhe formatin e vogël, një atelje e bukur në të cilën ka atë sallën që duhet të jetë si një klinikë vërtet në të cilën ti ekzekuton tatuazhet, është tamam siç ka fotografet e botën e vet, që gjithë edhe ne kemi atë botën tonë. Ai mund të gjeli sallë shumë e vogël, por për klientët dhe njerëzit që rrin pranë te, ajo është shumë e thatë për orët që ato shpenzojnë. Përveç sa i me shumë miq artistë ndryshëm, guest people që vijnë nga gjithë bota, të cilët unë nuk i mbaja do të një ambient të vogël. Mendova të bëja në fillim fare një si shtëpi të madhe, në të cilën njerëzit do të ndjenin shumë rehat. Më rehat. Duke pas mrena botës së tatus, shumë njerëz të cilët jetojnë në një mënyrë pak më do ta quaja underground, por në një mënyrë shumë të thjeshtë, duke pranuar artin në të gjitha format që arti ka. Mendosa të bëj një ambient i cili i përshtatet më shumë gjithë tyre, duke kriju situata brenda kësaj vile, si për tatuazhin, si për artin vizual, për muzikën dhe për gjithë miqtë që vijnë nga vende të ndryshme. Ka funksionuar, më pëlqen, është shumë interesante. Mundohem zhvilloj ekspozita për t'i majtë njerëz në kontakt me artin dhe jap mundësinë të gjithë brezit të ri që kushdo mund ta gjejë veten në formën e tij si menon artin. Vila në cilën ti operon, studion në cilën operon, është një vend individual në cilën ti punon vetëm ti, apo ke edhe njerëz tjerë të cilët të ndihmojnë, janë nxënës të tut, apo thjesht ndani hapësirat me këta persona, në qoftë se ekzistojnë? Si shta me më përpara, unë bëra gjithë këtë ambient për të ndarë me njerëz tjerë. Absolutisht. Për të pas një ambient timin, do mjafto dhe një ambient shumë i vogël, në cilin unë do gjendesha vetëm. Qëllimi imi i kthimit në Shqipëri ishte që unë bëja një ambient në cilin unë të rija me njerëz tjerë. Duke qenë me njerëz tjerë, me artistë tjerë, puna bëhet shumë e dashur, merr më shumë ngjyrë në vetvete. Dhe do u eliminonin dhe këto faktorët, pak e zyn puna jote, do kishte më kolorit brenda. Dhe unë kam bashkëpunu deri tash me artistë që kam gjetë në Shqipëri. Shpeshherë vinë miqtë mi edhe nga jashtë, që janë artistë nga gjithë bota që vinë, guest artist, po ato janë shumë të përkohshëm, lëvizin. Kurse artistët që kam gjetur kanë qenë shumë të mirë. Por Shqipëria ka ca surpriza. Një që kishte shumë të mirë dhe ishim bërë miq dhe në familje i iku në Amerikë, doli green card. Më kujtuan ato vitet 50, 40, 20 që iknin gjithë korçarët në Amerikë dhe ja quajta për ca kohë korçari. Por jam shumë i hapur për artistri dhe gjithmonë jam në kërkim. Më pëlqen të ndihmoj edhe brezat e ri.
si ta kenë për thjesht një eksperiencë se çfarë ndodh, si për ta pasur si teknik ose si për ta pasur si një mënyrë jetese. Jam shumë open, pëlqen të bashkëpunoj me të tjerët. Dhe këtë kam dashur gjithkohës. Për momentin jam vetëm. Ke patur arritje, po themi goxha, në çështjen e çmimeve, ke marrë çmime të ndryshme, ke qenë gjithashtu dhe pjesëtari jurive eventeve të ndryshme, po themi në botën e tatuazheve. Si është kjo eksperiencë? Mund na shpërfaqësh pak? Eksperienca e festivaleve të tatus është shumë e bukur, ka qenë dhe më e bukur. Besoj gjithë artistët e kalojnë atë fazën që kanë qejf tjen aty pranë. Në fillim kur pata fillu me u aktivizu me festivalet e tatuve, ishte një aktivizim më tepër për klientët e mi. Tatuazhi ndryshe nga piktura. E don duartrokitjen klienti, e don telajo, nuk e don shumë artisti. Sepse ashtu është edhe ndërtuar struktura punës, unë që të kemë më shumë fluks pune, duhet jemi duartrokitur nga një kategori njerëzish të cilët do të jenë klientët e mi të ardhshëm. Dhe duhen shumë të çmimet, duhet shumë prezenca në çdo vend. Dhe në fillim e pata nisë thjesht si një pjesëmarrje e detyrueshme, kështu e quisha unë, një investim kohor, material thjesht për të qenë dikushi. Pastaj fillon e shef që aty brenda asaj ka një lojë të bukur që është konkurimi këto dhe fillon shton atë notën e në anës artistike ose të punës, të fillon një impenjimi më i madh dhe në një moment që ti je veten ulur nga podiumi dhe ti duke kritikuar të tjerët. Tashmë nuk është se s'kam nostalgji për ato momente, kam shumë nostalgji, do kisha shumë qejf që të isha pjesë e festivaleve të tatus, por koha që i investoj në studion time që kështu më kushtozon shumë kohët që kanë ardhur e kam bëjë çik pamundur lëvizjen dhe e shoh jashtë interesave për momentin. We'll be right back.